Edhe, muhabeti qëndron këtu, unë tani jam penu, a kupton? Se kam shaj, kam qenë i nxitum atje mi fjalë në burg në Francë. Edhe nga ajo mi fjalë nga rëndesa e madhe psikologjike, edhe kam shajt njerëzit, kam vendos, ça kam shajt, kam shajt, nuk i shaj mo, ju kërkoj falje gjithë. Edhe ju shi motra të dhjera, kam për t'ju shi robt, pidha motra. O jeni kësu me këto, ju mërë pidh motra, po kam për t'ju shkërdhy robt. Ku më ha kari mu mërë pidh robt, sa bëni mu rrek, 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 rrek. Pidha motra, kam për t'ju shi nerin e familjes, o rob shkërdhy me ati që të morë video atje, tregoj aty në tjerve, se do ju shi rob, kam për t'ju shkërdhy nerin e familjes, me Klevjo, me Alex, kush ka qenë, ka pas në i gjom lidhje me mu, do ja shi motrën e familjen e farafisi, kur t'ju doje kari, ale takona, dini, morin bazuka, morin mitroloza, ça t'ju doje koka karit, Ma bani mu mërë pidha motra ju, ça më kini ba mu më kini hangër karin, ja i kanë hek synin, ja i kanë hek bolën, më kanë rrujt karin, më kanë hangër ka kari shumë. A kupton? Ju kam qi motra në pidh, i kam krejta me letra, ju kam ra, ju kam shkërdhy robt e shpis, më ka hangër kari, nuk jem diamanti blu, në pidha motra, sa është pulla syve. Unë ju shkërdhej rob me dure me kam sa të kem forcë, desët ma morë zoti shpirtin. Marrë vesh e pidha motra, ti se vetë fjango i kse piu shi rob në pidh juve. Edhe kështu, muhabeti. Nuk shaj mo, unë, a kupton, po do ja u shi mo, dhe ma keq të dy si kam shajt, ja u shkërdhej rob të shpis. Edhe rob që më keni rrojt karin mu, të më dalë të majt konferencë për shtyp, ja pa kari, ja pa pidhi, ju të rruni kokën e karit, tu rrejt kalamajt atje, i një marrë pidha mo, dhe jam që maluga, e një në puk banues në durës, ju shira, ju shpërthen shpia, pidha motre. Rob shkërdhyma.